Jemi kthyer në studio dashumiq në pjesën e tretë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri dhe nisur nga promo e fundit që sapo pam bëhet fjalë për quizin më të ri You Should Know. Ti duhet ta dish dhe unë do të marr në provë tani urgjentisht Matildën. Ke postuar një foto në datën 4 gusht në dhërmi. Po. Pyetja është kjo, nuk do të them pyetës fare që si ishte çapo pije tjera me radhë. Sa banor ka dhërmiu? Unë duhet ta di pa diskutim. Po duhet ta di. Unë jam aty. Dhërmiu ka 1800 banor. Do më shumë informacione. Ka rreth 600 shtëpi i gjithë fshati. Ndahet në tre lagje, Kondraqa, ose thënë ndryshe Kallama, Gjileku edhe Dhërmiu. Këto janë tre lagjet kryesore. Ku shtrihet Dhërmiu? Shtrihet në detin jon, në një plazh i cili shkon deri në 5 km i gjatë, i cili përfundon më pas në një kodër, ku ndodhet edhe manastiri i Shën Teodoriu. Nuk e di se sa lek do kishe fituar me këtë, po minimumi, 50.000 lek, Duart Roket dhe Ardit Roshi, moderator i programit You Should Know, dhe i themi mirëmëngjes edhe Nada Kallëshiu, dhe autor. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm, duhet të vini me stand-up. Ne nuk bëjmë kështu pyetjesh. Ne do kemi pyetje të thjeshta, ne kemi formën tonë. Kryesisht nuk japim kështu përgjigje, kryesisht. Atëherë për ta kuptuar, bëhet fjalë kemi parë promon këtë ditë në transmetim ku ftohen të gjithë ata që duan të marrin pjesë pikërisht në këtë show. Quhet You Should Know, ndryshe në shqip ti duhet ta dish. Një format që fillon së shpejti, një patent ndërkombëtare pikërisht nga Armoza Format, se do të vinë moderimin e Ardit Roshi dhe sigurisht në autorsinë e Nada Kallëshiut. Një iniciativë kjo e Radio Televizionit Shqiptar shumë e rëndësishme e cila bazuar në rrjetet sociale promovon vlera të vërteta, informacione të cilat ne duhet i dinim apo jo. E shpjegojmë pak Nada? Është një format që i përshtatet shumë kohës ku ne jetojmë, i përshtatet shumë dinamikave të jetës sociale, kulturore, hobit që kanë njerëzit e ndryshëm, që aplikojmë për të marrë pjesë në emision dhe e gjithë fabula e pyetjeve vjen rreth postimeve që ato kanë bërë, eksperiencave që ato kanë realizuar në jetën e tyre. Dhe përmes pyetjeve që janë shumë të thjeshta dhe prandaj dhe emisioni quhet ti duhet ta dish, domethënë është një gjë shumë e thjeshtë për ta ditur, pra, jo sa banor ka dhërmiu, me që kemi qenë pushim. Sa mura kanë. Jo, çfarë lloj peshkuri. Sa shira të mërkurën, nuk është kjo fabula e lojës, por janë element apo pyetje që vijnë për sa i përket kurioziteteve të ndryshme. Ose një pjatë tipike, një vendi ku ju që ju keni vizituar, si quhet, me të karakteristike po, çfarë, ose nga e ka marrë emrin, pra element që janë edhe kulturor, pra bëjnë edhe një lloj informacionit përgjithshëm që është interesant edhe për shikuesin, sepse është një emision që i dedikohet familjes, pra ne jo vetëm që bëjmë show, jo vetëm që diskutojmë për kultura, tradita, eksperienca të ndryshme, por i dedikohemi dhe një lloj informacioni edukativ, divulgativ familjes që është që do jenë djekësit tanë. Pas një diskutim që është risi për të përshëndetur. Është me të vërtet një, unë vi nga një eksperiencë e disa quiz show dhe me të vërtet është një program i cili përqafon shumë mirë realitetin e shoqërisë sot. Dhe më thënë, ka bashkuar shumë element, si elementet arktu, si ato informos. Por si u bashkuan dy elementet e tjerë të këti programe, Ana Kallëshiu me Ardit Roshi, në Ardit, të kemi parë në shumë dalje, në shumë... Nada kemi punuar 10.000 vite për para dhe në ekranet të tjera. Eshe një programit bukur gjithashtë, më përparë shumë. Se të ndërpreva, ndjes. Të të besohet një quiz pa diskutim që është një eksperiencë disi, po themi, e bukur, një gjë ndryshe nga jo qëfar jem suar të tjapësh për qosh tek publiku shqiptar. Prandaj ishte dhe pyetja që si u bët bashk të dyja palët, kur kemi parasysh edhe fokusin. Patëm bekimin e fuqive të mëdha, ose më sakt intuicionin e fuqive të mëdha, që thanë këta dy njerëz të bëjnë bashk. Në fakt, unë jam totalisht profan në moderimin e game show-ve, quiz show-ve, nuk e kam bërë kurrë, është një sfidë e re që është gjë shumë e bukur. Edhe është shumë interesante, sfidë kam idenë dhe për të gjithë, sepse është jemi të parët në gjithë botën. I vishet edhe shumë mirë Arditit këtë program. Të parët në gjithë botën? Në gjithë botën në Shqipëri. Është hera parë që realizohet këtë format? Këtë pasysh Globin. Pra nuk është realizuar në asnjë shtet tjetër. Pra me lindjen e formatit realizohet për herë të parë në Shqipëri. Janë në proces disa shtete për ta marrë. Ne ishim më të drejtë për të marrë të drejtën e patentës. Nuk kemi autorizimin për të thënë emrat e vendeve, por janë disa vende që janë duke e marrë.
vende të cilat janë me të vërtet vende me një prestigj shumë të mirë televiziv. Jemi dhe ne që post startojmë nga të parët. Na bëhet shumë që urojmë shumë që të jemi të parët që dalim. Të parët do jemi, do jemi më të mirë. Që do thotë edhe për post entuziazmit për ta marrë këtë dhe përgjegjësia për të realizuar. Përgjegjësia për të realizuar cilësinë maksimale. Është edhe më e madhe. Jo vetëm e jona, por edhe e patentës. Domethënë kemi me të vërtetë përgjegjësi. Dërgo Ardit, duke të njohur ty nga gjërat që ke bërë në televizion, duket sikur një game show, një quiz show është një kostum i qepur enkas për ty. Domethënë pa të parë akoma në transmetim, duket sikur do ta bësh mrekullisht këtë program. Faleminderit shumë, shpresoj që të bëhet sa më mirë të jetë e mundur, do përpiqem për të maksimumin tim. Besoj se po, unë kam qef të informohem, të lexoj, të jem i përditësuar me të gjithë informacionet që ndodhin në... Kështë ti ke dhe zërin e popullit në vetë. Por po sasaj, që kam dhe zërin e popullit që dhe i rinis shumë shpejt transmitimin. Dhe them se do tandemi, unë me Nadën jemi shumë mirë dhe do bëjmë punë shkëlqyer. Sigurisht ka një staf të gjërë mbas ekranit edhe mbas krave të Nadës që punon fort për realizimin e programit, se dihet çdo gjë në televizion nuk bëhet vetëm. Kush thotë që e bëri vetëm mund gënjen, nuk është e vërtet. Po, mezi po e pres dhe unë realisht. Ka një gjë shumë interesante vetë mënyra se si është menduar nga Armoza Format programi. Më në fund, ajo kohë e shpenzuar në rrjetet sociale, në mediat sociale. Do vlej. Jo për thashë theme, po do vlej për të fituar edhe para. Për të bërë spektakël, për ne dhe për të fituar edhe para, pastaj për konkurrentët. Mos më pyesni sa, se nuk e them unë. Jo, sa do pyesim Nadën, skajin. Nadën, po, unë jam kurioze. Si mund të ndryshoj gjendja e Ardit Roshit, kur aktualisht ne e njohim Arditin si personazhi, moderatori i një emisioni informati satiro-investigativ, si që është zëri popullit, nga ana tjetër me një game show. Pra, është e vështirë për të miksuar dy gjendje? Jo, se fatmirësisht nuk kam bërë edhe spektakle muzikore, kam bërë edhe koncerte në qesh, kështu që. Jo, nuk besoj se është thjesht një kështu, një klip. Jo, nuk është absolutisht, asgjë nuk është kështu në botën televizive. Gjithmonë duhet të përgatitesh, duhet të punosh fort. Po në rastin specifik, duke pasur parasysh edhe mënyrën se si do funksionojë programi dhe konkurrentët që do të jenë program dhe se do të jetë ndërlidhja mes tyre dhe atyre që do jenë në studio, mos më bëri të them më shumë gjëra se ç'duhet. Po do të themi gjëra se zbulo ai sa do. Të tjerat i zbulon Ada. Ashtu. Ajo që unë doja të thoja është që shumat janë konsiderueshme. Nuk do ju themi shumat, është për një moment të dytë. Mos na i thuaj shumat dhe nuk do të vëmë sikletë për të pyetur për këtë. Duam të dimë audicionet. Pra, nëse dikush do të marrë pjesë, duhet të jetë mbi 18 vjeç, duhet të ketë patjetër rrjetet sociale, duhet të ketë patjetër faqen të hapur. Duhet të jetë shumë aktiv në rrjetet sociale. Duhet të jetë shumë aktiv. Duhet të jetë shumë aktiv dhe në një harë kohor jo të sotshëm, por në një harë kohor që mund të përfshi edhe 2-3 vite minimalisht. Pra faqja të ketë qenë e hapur për mbi 2-3 vjet, të ketë pasur mbi një numër caktuar postime. Mori eksperjenca që nda me publikun, duhet të jetë një person i hapur që don të ndaj eksperjencat që ka pasur, don të flasim mbi to, sepse atë që tha më përpara është edhe një lloj mundësie për të transmetuar edhe element informativ që i shërben edhe publikut edhe janë argëtues edhe për publikun. Ka të grup mosh të caktuar, duhet të jetë patjetër 18. 18 deri në 101. Nëse jemi 102, kërkojmë ndjesë nuk mund. Shumë aktiv në rrjetet sociale. Pra, këtu mund të vi kushdo, edhe Flori që është më shumë se që jam unë aktiv në rrjetet sociale, po unë mund të vi edhe ta konkuroj Florin. Mund të vi edhe ta Do bëjmë një edicion special. Ah, okay, do ishte super. Pra, po themi që një. Mjafton që të kenë popularitet, të kenë dëshirën për të ndarë informacione. Të kenë dëshirën për të ndarë informacione, mos jenë njërës të mbyllur, të jenë njërës që kanë kaluar eksperienca të shumëta. Po jo VIP-a. Dhe këto eksperienca, pa tjetër pëse jo dhe VIP-a. Nuk i paragjukojmë të VIP-a të shpetë. Mirë se të vinë. Nuk i paragjukojmë, gjëna. Ti njabim qikë vëndë, se s'ka ndarë farë. Po mirë ta, një më shuaj një kureshtje. Se njëri nga ju do të zbuloj pak më te për kyqin. Tani, duhet, apo ja. Nada thot që në përmjet këti game show, kësaj lojen, e do të kemi mundësi të mësojmë gjëra cilat ndoshta edhe nuk i kemi, nuk ja kemi dhe rëndësin, ose nuk i din, pra i kanë kaluar. Po nga nga tjetër temi që ka edhe disa para që vjenë në dispozicion. Pra si do të konsiderueshme, po si do shkëmbehet kjo informacion? Pra në përmjet vënjës të... Përmes pyetjeve, pra shfaqen e ekran disa foto, si të shihet edhe në promo, që kuptohet
lirohet, shfaqen në ekran disa foto që janë marrë nga rrjetet sociale që kanë personale. Personale të konkurentëve. Dhe mbi ato foto që ato kanë postuar bëhet një pyetje. Tani jam kurioz, konkurentët ndërveprojnë me njëri tjetrin herë ditë, pra loja është individuale apo është edhe në grup? Konkurues me njëri tjetrin. Ka një moment pasimi, por nuk është ndim. Është një histori tjetër, do e shihni pas gjatë zhvillimit të lojës. Për ta bërë më të thjeshtë, supozojmë që Matilda e Flori në të gjithë karrierën e tyre si çift prezantues televiziv kanë qenë në vende të ndryshme dhe në një nga rastet kanë qenë në Barcelonë. Po. Dhe në Barcelonë kanë postuar, nuk kanë vetë, mund të keni qenë dhe në Theth, po mora Barcelonën si shembull. Kanë shpërndar 10-12 postime të ndryshme rreth qytetit. Atëherë, një pyetje, ti jeni të sigurt që do bëhet rreth kësaj eksperiencë që keni pasur në Barcelonë, po për një gjë thjesht. Pra, jo. Çfarë gjuhë flitet në Barcelonë? Jo, çfarë Henri Gaudi mëngjesin e dytë që mendoi. Mund keni postuar një pjatë tradicionale të E qartë, jemi më të qartë përsa i përket më shumë strukturës. Megjithatë, emisioni ose më saktë game show do të transmetohet në cilën ditë? Pra do të jetë një emision në prime time. Në shtunën në orën 21 në Mosgaboj autore, në 21. Dhe kanë filluar përgatitjet? Po. Kemi filluar, sot kemi, për shembull edhe sot kemi, në bazë ditëve bëjmë audicione, sot është një ditë dedikuar audicioneve. Besojmë se nga postimet që kemi në rrjetet sociale, kemi shumë kërkesa. Që është një shenjë mirë, do të thotë. Që është një shenjë mirë, besojmë që edhe sasia ti korespondoj dhe cilësisë. Ndërkohë edhe nëse do, hajdeni, e jeni, ju presim. Do vi dhe unë do vi. Apliko. Për te paragjykimin që ke për mua, nga që përgjithje. Se mendon që kanë paragjykim. Dakor, por ka një standard përgjithje, pra do të thotë, aplikimet, audicionet janë të hapura, ka një dyndje njerëzish, si do të grupohen këta? Do të jepet mundësia gjithë atyre që... Kriteret janë postimet sa aktiv jeni në rrjetet sociale dhe sa të hapur jeni për të ndarë me publikun këto eksperienca që keni postuar në rrjetet sociale. Sepse shumë janë pro hedhjes së fotove apo tregimit të një eksperiencë në rrjetet sociale, por ndoshta janë më të kufizuar për të ndarë këtë në një studio televizive. Ndërko këtu përjashtohen gjitha që kanë një faqe me shumë ndjekës se thonë vizit Albania, dhe më thënë faqe cilat nuk janë faqe personale. A, pa tjetër, duhet jetë personale, duhet jetë personale. Duhet jetë faqe personale dhe normalisht për të nënvizuar atë gjitha nada, sepse thashë jemi periudhë edicionesh, kështu që shkruani ku na kontaktojnë ne? Në Twitter, Instagram, TikTok, Facebook. Ti duhet ta dish. Na gjeni aty, na shkruani, është shumë e thjeshtë që të aplikosh, se pastaj bëjmë ne kontrollin tonë. Ne bëjmë një marrëveshje me Shishin, dhe me BKH-n, dhe me Spakun, edhe kontrollojmë, jo bisha ka, bisha. Po realisht, domethënë, e rëndësishme është. Mos na trëm me këtë çështje. Pse keni gjë për të fshehur? Jo, për te shakave. Realisht është e rëndësishme që të nënvizoj këto qytetarë, të keni prani të qëndrueshme në mediat sociale, cilat do të qofshin ato, që të kemi edhe ne pasaj për shtaty pyesim në fund të ditës, sepse me gjithë dashurinë e botës, nëse ti ke 1000 foto vetëm për qenin. Pikërisht. Do është pak se ka plot pyetje po, shumë bësh për qenin. Po, pastaj do të themi te pleshti, që është histori e vjetër. Kështu që aplikoni, edhe ne do ju presim të gjithët me krah hapur, nëse plotësoni këto kritere, do ju pyesim, do bisedojmë. Pra ka një fillim, ka edhe një përfundim. Pra si është i gjithë formati i organizuar? Janë 4 raunde. Po. Loja, në dy raundet e para luajnë 3 konkurrent, sepse loja fillon me 3 konkurrent. Raundi i tretë është vetëm mes 2 konkurrentëve që kanë fituar më shumë para në dy raundet e para. Dhe raundi i katërt është ai person që ka arritur të akumuloj, të fitoj më shumë para nga 2 konkurentët e më parshëm, që shkon në raundin e fundit. Dhe një pyetje të fundit. Fitohen gjithmonë para. Ashtu. Me këto para që fitojnë, a mund të blihet një makinë? Edhe, pse jo? Po edhe më shumë se ti një makinë. Ti duhet ta dish apo apliko. Ose nëse doni që të reklamoni biznesin tuaj, kontaktoni Afrora Galliun, sepse ai do të blejë një makinë. Ti duhet ta dish apliko. Aplikoni, ti ju presim, se do jetë dhe qef, do jetë edhe realist, edhe shumë artistë. Realist, shumë qef. Nuk ka pyetje të vështira, ka pyetje që janë shumë personalizuara. Jemi në fazën e audicioneve, thamë që do të jetë e shtuna, e prime time i të shtunës, ora 21 që do të transmitohet live në Radio Televizionin Publik Shqiptar, por kur është dita që do të nisë? A, sa gjëra do të ditë qoti, mos asojë. Po ti duhet ta dish. Jemi shumë lumtur për ju të dy. E kemi premtuar diku tjetër. Ne do ta them. Shumë shpejt, po kemi ekskluzive, ne kemi shitur në një program tjetër të RTS-s, do ja themi aty. Aha.
U kujtua të vonë, na ftuam të dytë aty. Ne investuam që dashurinë tonë për këtë intervistë dhe ju nuk na duhet. Ne të ftuam dje, po ti ishe i ngarkuar. Jemi shumë shpejt. Ike, kështu që e patëm fati ynë i keq. Do hym shumë shpejt në ekranin, në shtëpinë tuaj. Dhe do ju argëtojmë të gjithve, po ditër nuk ju themi akoma se nuk duam se... Kur t'jeni gati, shumë suksese, në bëhet shumë qefi, ju urojmë jashtëzakonisht shumë suksese, jeni një dyshe shumë e fort në letër, si që thonë, flasin këto trajnerët, të shojmë... Në fushë, në fushë, do takojmë i edicionin special. Faleminderit shumë dhe shumë suksese. Faleminderit. E ndërsa ne kemi marrë tashmë informacione se çfarë do të vi, cilat janë programet e reja, shumë gjëra të bukura pritet të ndodhin në radio televizionin publik shqiptar, shumë patenta, por nga ana tjetër jeta sociale e qytetarëve shqiptar vijon në gjitha dinamika dhe ritmet e saj. Kështu edhe situata e COVID-19 në vendin ton, për fatin ton të mirë, disi e kishim lënë harres, por jo vetëm kaq, duhet që her pas here ne të kemi kujdes ndaj ndjekim një material për situatën në vendin tonë sa i përket COVID-19.